Prezidentja e Kosovës Vjosa Osmani në intervistë për gazetën gjermane Tagesspiegel nuk e ka përjashtuar mundësinë që me zgjedhjen eventuale të Donald Trump si presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës mund të rindin disa sfida për Kosovën. Në pyetjen se a jeni i shqetësuar se Trump mund të fitojë një mandat të dytë si president i SHBA-ve, Osmani ka potencuar fillimisht se Kosova është me fat që ka mbështetjen e dy partive, si atë demokratëve, si atë të republikanëve. Nën presidentin Bill Clinton, një demokrat në Obama të lirë, në kohën e George Bush, një republikan në Obama të pavarur, ka thënë ajo. Megjithëse ajo ka shprehur edhe drojën e saj në rast se Trump sërish në zyrën ovale, nuk dua të përjashtoj mundësinë që mund të lindë disa sfida, por është gjithashtu detyra ime si presidente të bindë qeverinë amerikane se Kosova dhe Ballkani Perëndimor luajnë një rol të rëndësishëm për sigurinë e Europës, ka shkruar ajo. Edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti në intervistë për platformën Semafor javën më parë kishte thënë se zgjedhja eventuale e Trump sërish në shtëpinë e Bardh mund të shkaktojë stres dhe ankth liderëve europian, kryesisht për shkak të pritjes së ish-presidentit drejt qendrimeve ekstreme.